ditën e sotme është publikuar raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, në të cilin shkruhet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë futur në listën e zezë Sali Berishën dhe familjen e tij. Lajmin e ka dhënë sekretari Amerikan i Shtetit, Anthony Blinken. Lidhur me këtë ka reaguar juristi i njohur Romeo Cara. Postimi i tij. I korruptuar, dhunues i demokracisë, shpërdorues i pushtetit, pengmarës i fateve të vendit, i padenjë familjarisht për të hyrë në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, cënues i sistemi të drejtësis, e të tjerë. Ky është portreti vërtet i Sali Berishës dhe familjes së tij, publikuar sot nga sekretari Amerikan i Shtetit, portreti faktuar të rësisht edhe nga unë me anë të dy kallëzimeve penale, por që deri më tani hasën në mungesën e kurajës dhe integritetit të sistemi të drejtësis shqiptare. Tashmë dita e së vërtetës për këtë mafioz, mashtrues, pengmarës dhe armik të vendit dhe popullit të tij po afron. Atë dhe bandën e tij po e mbyt pikërisht zullumi i tij, i cili gjithmonë këputet duke u trashur. Na përbuzën dhe na përqeshën, kërcënuan dhe telendisën gjyqeve pafund, duke thënë se po luftojnë me mullin të erës, të bindur se ata kontrollojnë gjithçka, por kurrë nuk e besuan se edhe perandor të jesh, rrëzohesh nga të vërtetat e shenjta. Sot Shqipërisë i rilindi shpresa për drejtësi, për dinjitet, demokraci, paqe sociale, sundim të ligjit dhe zhvillim.